Bashkimi Evropian vazhdon të jetë i shqetësuar me numrin e madh të emigrantëve ilegal, të cilët shfrytëzojnë të ashtu quajtur rrugë të Ballkanit Perëndimor për të hyrë në territorin e BE-s, edhe pse disa shifra sipas Komisionit Evropian janë në rënje. Krahas kësaj vazhdon të jetë relativisht i lartë edhe numri i azil kërkuesve nga vendet e Ballkanit Perëndimor, sidomos nëse merret parasysh se ato konsiderohen vende të sigurta. BE-ja dëshiron të luftojë këto dy fenomene dhe për këtë thonë në Bruksel, jam duke bashkëpunuar me autoritetet e këtij rajoni, njofton Rel. Problemi më i madh, thonë në BE, është me shtetësit e Shqipërisë, të cilët hyjnë në BE, stacionojnë në veri të Francës dhe pastaj përmes kanalit anglez kalojnë në Britani të Madhe. Edhe pse Britania e Madhe nuk është më anëtare e BE-s, ky problem paraqet sfidë edhe për autoritetet e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, sidomos për Francën. Megjithatë, shqetësimi më i madh në BE kur bëhet fjalë për rajonin e Ballkanit Perëndimor ka të bëjë me shtetasit e vendeve të treta që përmes këtij rajoni arrin në BE. Numri i tyre është rritur dukshëm në dy vitet e fundit duke e bërë këtë rajon ndër rrugët kryesore në Europë për emigrimin ilegal. Një prej problemeve, thon burimet në BE, është politika e vizave që disa vende të rajonit kanë për vendet e treta. Qytetarët e këtyre të fundit kanë shfrytëzuar mundësinë e shkuarjes pa viza në ndonjë vend të rajonit e pastaj legalisht kanë kaluar në BE. Sipas burimeve të Komisionit Evropian, është një numër i madh i atyre që kanë arritur në vendet e Ballkanit pa viza dhe kanë kërkuar azil në vendet e BE-s. Ndër vendet më problematike në këtë drejtim është Serbia. Atje mund të udhëtojnë pa viza shtetasit nga Kuba, Tunizia, Burundi, Kina, Rusia dhe disa vende të tjera. Dhe pikërisht numri i qytetarëve nga këto shtete që kanë kërkuar azil në vendet e BE-s është rrit. Këtë dëshmon edhe rasti i Kroacisë që ka parë rritje të madhe të azil kërkuesve. Numri më i madh i tyre është nga Burundi, Rusia, Kuba dhe Turqia. Kroacia është bërë anëtare e BE-s në vitin 2013, ndërsa prej 1 janari të këtij viti është edhe pjesë e Schengenit, zonë lëvizjes së lirë në Europë në të cilën nuk ekzistojnë kontrolle kufitare mes shteteve. Pra kur dikush hyn në territorin e Kroacisë, ai mund të lëvizë pas një kontroll në rreth 30 vende europiane. Vitin e kaluar përkatësisht deri në nëntor numri i atyre që kanë hyrë ilegalisht në Kroaci kanë qenë mbi 36.000. Shifra paraqet rritje për afër 150% krahasuar me një vit më parë. Kroacia ka kufirin më të gjatë të jashtëm të BE-s me gjatësi prej 1350 km, i cili nga janari këtij viti është edhe kufi jashtëm i zonës Schengen. Andaj, BE-ja kërkon që Kroacia të arrisë sigurinë në kufi. BE-ja kërkon nga vendet e tjera të Ballkanit që ta përshtasin politikën e tyre të vizave me ato të Bashkimit Evropian. Këtë madje ka përmendur edhe sikush për të mbajtur në fuqi liberalizimin e vizave me to. Të njëjtën e kaluar kur është miratuar vendimi për liberalizimin e vizave për Kosovën, është përmendur po ashtu bashkëpunimi i Kosovës në përshtatjen e politikës së vizave me ato të BE-s. Serbia, vendi që deri më tani është shfrytëzuar më së shumti si tranzit për të kaluar në BE, ka premtuar se do të përshtatë regjimin e vizave. Kjo sipas zyrtarëve të BE-s është duke dhënë tashmë rezultate. Strategjitë të tjera të bashkëpunimit janë edhe përshpejtimi i procesit të ripranimit dhe bashkëpunimi i autoriteteve të vendeve të rajonit me Frontexin, Agjencinë Evropiane për ruajtjen e kufijve. Frontex tash e disa vite ndodhet në kufit e vendeve të rajonit me vendet të BE-s, ndërsa jashtë janë duke u përgatitur dhe marrëveshje, sipas të cilave do të shtohet prania e personelit të Frontexit edhe në vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Një prej ndryshimeve të rëndësishme është mundësia që personeli i Frontexit të veprojë brenda territorit të vendeve të rajonit e jo vetëm në kufit e tyre. Pjesëtarët e Frontexit do të kenë mundësi që të kontrollojnë personat apo mjetet e dyshuara të transportit, jo vetëm në kufin e Bosnjë-Hercegovinës me Kroacinë, por edhe atë në Malin e Zi me Serbinë. Në Bashkimin Evropian e shohin këto si të rëndësishme sepse siç thuhet do të rritet mundësia që të vëzhgohen lëvizjet e emigrantëve ilegal edhe brenda rajonit të Ballkanit Perëndimor, përpara se ata të hyjnë në territorin e Bashkimit Evropian. Disa ministra të brendshëm të vendeve të BE-s kanë thënë po ashtu se do të kërkohet nga vendet e Ballkanit që t'i pranojnë jo vetëm shtetasit e tyre që i dëbon BE-ja, por edhe shtetasit e vendeve të tjera për të cilët dëshmohet se kanë kaluar përmes tyre drejt BE-s. Në BE thonë se edhe e drejta ndërkombëtare parashej që emigrantët ilegal të kthehen në vendin nga i cili kanë hyrë e që konsiderohet vend i sigurt. Statusin e vendit të sigurt e kanë të gjitha vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor.